Mbrëmjen e 22 shtatorit të vitit të kaluar është vrarë nga policia Besnik Shala para shtëpisë së tij në lagjën Tusus të Prizrenit. Pas më shumë se 5 muajve, vëllau i tij Mustafa jep versionin e vrasjes së Besnikut nga informacionet që ka marrë nga familjarët, pasi ai vetë në momentin kritik nuk ndodhej në shtëpi. Atë natë ka ndodhur vonë, ka qenë vonë një ditë sa kanë shtëpi hiq. Ku ka pas një ditë në Sabaka. Edhe këta e kanë përcjallë, këta ka pas shpjuna, nuk e di. Do vëmë në mbrambje, shohon e në strevitje, mas strevitjeve, ka nërë do vëmë në policia, edhe e kanë mytë, do vëmë, e kanë vrau. Si e dinë në gjarin ju? Po, në e dinë në gjarin se më... Si ndodhe? Policia ka arë 75 metri, që më bërë, 720 e kanë, për e kanë bëku do vëmë në rrugot, ki kanë basë, edhe e kam bloku dëvan këtë, dëvan kashitin, e në bloku e. Edhe mëse ne vlavirë, në rëtia, se ka dalë jashtë dhe vëhon, të mënë në nëmët i hanë, të qes një kafe, se ka pi kafe në shumë, të ka një, i ka në gjutë në rëjani, dy rekë. Edhe ku ka ikë dhe vëhon, ka ikë dhe vëhon që në altë. Edhe aty i plumët janë, po në një këmë bjekë se shakri nësë, po mërzitit e ja. Edhe se ka në fatë dhe vëhon iqë, asë me ujmë zhita, asë me ika si që ishë. Kanë gjytë dëre, kanë gjytë. A dhe ka pas dhe përvanë 4 pluma, jo 2 pluma. A i thotë mëtej se vëllau i ti nuk e ka merituar të vritet nga organet shtetërore dhe familja nuk i di arsyet që rezultuan deri tek vrasja. Nëse ka patur të kaluar kriminale për të cilën ka qenë edhe në burg, a i është dashur më ndryshe të trajtohet nga shteti e jo të vritet të kësoj mëtej a i. A i se ka merituar vrasën, po... Për me pas fajt, i ka shteti. Pse? Në qësë i ka 4 vjetë, ose 5 vjetë, ose 10 vjetë burg, majt i ketë. E jo ti me shu, po që më bërë 3 mujnë shuje, 6 mujnë maje, 4 mujnë shuje, 2 mujnë maje, ashtu më është aja dhe bërë një loj. Se në i mi ka një, i me në kundë dhe bërë më vlici, i këna fanë, ketë landë që i ka, që i për ketë, manë dhe fanë, në qërë një ketë landë dhe të më bërë, në edhe ku më deli lirë, se të manë si dy ke këtu, vishin e mbishin policia. Të manë 2 mujë, 3, të manë më qëtësoj ke, vinë ke policia, mirë ke, të manë si nge më punë, ka përnu me fasada, ka përnu, e kënë shtinë në. Të manë sa si vinëshin policia, ja vishin fletaresin, ja vishin e bëhanë, ja më dëzu, ja, vjen me marën vetë. A ka pas fletarest, apo a kanë kërmu policia gjatë asaj kohë, dhe... Pse erë dërë të vrasja? Qëka farë informacionit? Po, na nuk e dhime pse kanë vrahe. Dupë në ditë në avar asyën, për që për asfar asyën ka vrahe. Se për palive njëri nuk vrahet. Se sonë dhe fëmija vetë për me vrahe. Ashtë dhe fëmija që të kush, që të kush ka linë, që të kush ka rritë, më një që nga zebë e këna rritë. Unë e vetë e këmë rrujtë ato. I këmë vanë pasë, në këpënum pi 13 Vesh mos më asishke, mos më rëgavë, e këmë rrujt vetë, këmë li teshat vetë, këtë sanët vetë. Në raportet të policisë është tënë që Indjeri ka rezistuar dhe i ka gjuajtur me armë. Që është përteta, si pas familje, si pas joshë? Që se këj ka gjujt, po shemë me armë, edhe policia nuk andesh me gjujt me mytë. Ose nuk andesh me plakot për shokët e poshtë, që shumë me liqë, ose u ka ndesh një me lëmë, me qëtësumje, edhe mësën e me zonë, e jo me vra, lëtë bavit, me rrasë plumin, edhe në zemë, edhe në kamë, edhe këtu ka pas dhe vëhën në shokë. Mustaf Shala thot se pas vrasjes së të vllaut, shteti nuk është interesuar fare për gjendjen e familjarëve, të cilët janë të traumatizuar që nga mbrëmja kopshme 22 shtatorit, ndërsa ai vetë thot se pas rastit të vllaut, ai është larguar nga puna dhe nuk po mund të gjejë me ndonjë vend të ri të punës, ndërsa familja mirëqenien e siguron vetëm nga puna që bën prindi i tij. Mbas e kanë kryer kja rasti, s'ka ndarë më thonë a janë mirë shtëpisë familjarët apo nuk janë. Që e dëvanë që 6 mujë ditë që të e i bëjnë, asë njënë s'ka ardhë më fanë, a jeni ma mirë, a jeni me trauma, asë jeni, a ketë jeni me trauma, se ketë me leta me ketë me doktorit të kimin e këto. Dëvanë pjatë ditë që ka ndohë, që ka në banë vlave terrorisit, unë e më kanë të pënue, për më kanë qitë për punës. Unë e për i shtatorit nuk jam të pënue, familje dëvanë, po, asë ju janë shka ki policisë, dëvanë që ka në banë terrorist, vlave terrorisit, vlave... Lavi besikisht shumë, një që një fjallë kanë qitë. A ke kërku punë?
Po, kam pas më kërku, po s'ka. Dhe vonë, të mënë për adish, po shkerën për lipi punën, po më hënajde. Kë për shkerën njësit, më bëjtë jo, se s'kemi nevoj. Se për këqyrën ata kushon të ka. Për të gjithë rastin në fjala, i në emër të familjes paralemron pa di ndaj organeve shtetërore. Unë kisha kërku, që dhe vonë, që kanë bënë, dhe vonë këta me trauma me këtatë, dhe me pa ditë shtetin. Se nërsi familjes nuk pitët njëri. Edhe sërbi që kanë sërbë, i ka që në mbalë ose i ka që dhe kënë i ka mytë. Se ka mytë nërsi në nëndë vetë, nërsi familjes vetë, nërsi fëmijëve. Kja nuk kanë kërkunë së shkronë iqë. Unë e kështë dështë, dhe edhe dosane që ka pasë, në vërti janë aty edhe s'pjapin ata iqë. Edhe aty në raport dhëtë më shkujtë, për shembol që i ka pasë që ka shpënume. Edhe kërë kanë qërë raportin në Prishtinë që kanë banë ato, dhe kanë banë gjakderve. Pse kanë banë gjakderve? Ti banë e ti vrasje, gjakderve mëse banë, se ka pasë gjakderve. Edhe për asë kërë shkujnë për në vanë, ma që kanë mytë, kërë kanë bra, mas 20 minutë e ka arë ambulanca. Nuk ka arë me njënë ambulanca, iqë. Kërë ka arë ambulanca, kërë ka arë pashurëmi, iqë. Edhe dhe për vanë, kërë kanë marë vitë dhe viktimën, e kanë grejë gjakë, se kanë kapë dhe vanë qështë duhet. Ha? Shoqi. E ka po këtë dhe vanë që është, e ka po edhe kështu që dhe vanë si janë konë, si janë sja dhe vanë qështë duhet. Dhe në momentin kër policia ka provuar të arrestoj të njëtën, të ndaloj, i dushim ti ka fillimisht ka gjuajtur me armë zjarri në drejtim të policisë. Ndryshe si pas versionit të policisë, pas vrasjes se besnik Shales thuaj se ai është vrarë pas një shkëmbimi të zjarrit që i njëti ka pasur me policinë. Po si pas policisë i njëti ishte në kërkim për veprën penale të tentim vrasjes dhe në momentin që i njëti ka parë zyrtarët policorë ka shtënë me armë në drejtim të tyre. Pas shkëmbimit të zjarrit me policinë, mbeti i vrarë ai thuaj në deklaratën para medjave nga zyrtarë të policisë.